Për shëndetje shikua që së të ndëruar, këto dit janë bërë 4 vjetën nga paraburgimi i ish kërëve të uqëkës që po gjykoha në hagë. Si pasaj edhe sa so ko mund të zgjasë këj proces, a mund të jetë filimi i viti 2026 koja ariqme për të pasur një epilog gjykimi në shkallë të parë për këtë rast dërsa këtë muaj pritë të njësë edhe rasti i dyti speciales në, në akuzat për frikësim të dëshmitarve, Haji Shalja, Sabit Januzi dhe Ismet Bahtjari, të cilët akuzohen për krime kundor administrimit të drejtsis. Për këtë, por edhe qërtjet të tjera, bisedoj me Ameralia nga fondi për të drejten humanitare, por para prakish lamet editës dhe këta entityt kryesor. Bugjeti i viti 2025 pritet të votohet të hënën e radhës, PDK, dëkeja LDK e AAK nuk do të votojnë vetë vendosja të të ka shumicën parlamentare. Gjatë dëshmis në hakë, Shukribuja nuk u përgjyqë në disa pyetje të prokurori, gjukacje e lejmëroj për masa mdajti. Policia ka raportuar për dy rast të dhunimi gjatë 24 orve të fundit në njërin rast dyshot se si viktima është emiturë. Pa korë para zgjedeve, sëndajët konfirmojnë se hendeku në parashikimin e votave, midis Kamala Harris dhe Donald Trump është shumë ingusht. Ministrja e punve të jashtme dhe diasporus Donika Gërvala ka thënë se nuk sheh asë sinjal që mund të ketë ndryshime lidhur me mbështetje në shteteve të bashkuara ndaj Kosovës qoftë nga Republikanët apo Demokratët. Në konferencën për media të mbajtur me homologu në saj nga Luxemburgu, Javier Betel, Gërvala ka thënë se miqësia e Kosovës me Shëban nuk ndikohet nga zgjedhjet e së nesër mes atje. Dërsa për dialogun me Serbina, jo ka thënë se në në e Miroslav Lajçakut nuk ka pasur rezultate të dëshiruara. Qatë kësaj konferenca, ajo ka përmendur edhe sulmi në Bajnsk, vitin e kaluar, ku mbeti i vrarë e shteri Afrim Bunjaku, duke thënë se gabimisht, kësë sulm për interpretohet si incident i izoluar dhe jo si përpjekje strategjike për okupim teritorësh. Dërka zëvendës zëvëndës Kryeministri Betel ka thënë qatë konferencës e përbashkët se Kosova ka vuajtur shumë nga vendimet e mara nga të tjerët dhe sa ajo e meriton të jetë storje suksesi. Beteli ka potencuar se synimi vendeve evropiane është të ës Të hënën e arshme, Kuvendi i Kosovës do të diskutoj bugjetin për vitin 2025, ka bërë të ditur shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi. A ka thënë se pritet të jetë një sandës dinamike, por LDK-ja nuk do të avotoj bugjetin. Vendim marja në Kuvendë vazhdojnë të jetë e vështirësuar. Me si grup parlamentar i LDK-s do të jemi prezent. Jave arshme do të jetë përcaktuese në mënyrën se si do të shihet bugjeti i arshme është prehur Gashi. Shefi i grupit parlamentar të AKS, Besnik Tahiri, ka deklaruar se bugjeti i vitit të ardshëm e konfirmonë mbytjen e zhvillimit ekonomik. është bugjeti cili ja ka varrosur shpresën 80.000 njerëzve që punojnë në shtetë. Ne nuk e votojmë këtë bugjet, ka deklaruar Tahiri. Edhe në PDK kanë thënë se nuk do të votojnë këtë projekt liqë, ndërka që shefja e grupit parlamentar të VVS, Mimoza Kusari Lila, ta se e kanë shumicën parlamentare. Propozitën s'kam qëfar të themë, është që është që vendimarjo së tyre, që ndrimin e grupit parlamentar të vëvës mund të dëgjoni në seancë është prehur Kusari Lilla. partitë opozitare thanë në kuvend se Radio Televizioni Kosovës është shëndruar në mjetë propagande për partinë në pushtet pushtetë rjedhimisht kërkuan shkarkim të bordit. Në levizijën vetëvendosje, brengën e opozitës e konsideruan të pasin qërtë. Votimi dështoj në munges të kuorumit pas praktisës së seancës nga deputetet pushtetarë. Politikani shqiptar në lugin të prëshevës, Ragmi Mustafi, ka njofuar se Gjukata Supreme e Serbis ka vendosur në favor të zëvendës kërë ministrit Aleksandr Vullin në padin e ti për diskriminim gjuhë denigruese dhe nëzitje të dhunës duke përdorur termin shqiptar. Në një postim në Facebook, Mustafi ka thënë se qështjen do të adërgoj tash në gjukatën kushtetuese, tek sa pas përfundimit të lëndës në këtë shkallë do të hapet rruga që ajo të dërgojt në gjukatën evropiane për të drejtat e njeriut në Strasburg. Kur gjukata Supreme e Serbis me firmen e gjyqtarës Dragana Marinkovic zgjeth të mbyllë sytë ndaj diskriminimit flagrant dhe gjuhës denigruese të zëvendës Kryeministrit Aleksandar Vullin nuk bën asgjë tjetër, vetëse në djerë në pah një realitet të hidhur. Sistemi drecis në Serbi vazhdojnë të jetë peng i politikës duke mbrojtur ata që promovojnë përqarje e uretje kundër Shqiptarve, ka shkruar Mustafi. Si pas ti, kjo nuk është vetëm betej ligjore, por edhe një betej për dignitetin. Për dy rast të dhunimi ka njoftuar policia e Kosovës brenda 24 orve. Si pas raportit, njëri rast ka ndodhur në Prishtin ku policia në bashkëpunim me prokurorin është duke bërhetime. Me vendim të prokurorit, viktima femër Kosovare është dërguar për egzaminim i eksor, thuet në njoftim. Portali telegrafi bazuar në burime raporton se e dhunuara në Prishtin dyshohet se është emitur, dërka që dhunimi tjetër ka ndodhur në pej, me që rast është arestuar një burë si dyshuar Federata Sindikale e Pavarur e Postës dhe Telekomit të Kosovës ka kërkuar veprim urgent nga prokuroria në nisje në jetimeve lidhur me blokimin e logarive bankare të Telekomit të Kosovës. Si sindikatës, ky veprim është ndërmar nga përmbaruesi me urdhër të ishpronarve të zëmabajlë. FSP e PTK ka akuzuar prokurorin dhe institucionet e tjera të drejcis për heshtje lidhur me këtë rast. Kjo akti pa precedent ka lën mira puntor pa paga mujore dhe ka blokuar funksionimin e përdiqëm të telekomit të Kosovës duke kryuar një situatë alarmante për të ardhme në kompanis dhe të punëtorve të saj. Dërsa ne përballemi me pasojat e kësaj aferet të gjatë kriminale që ka gryer telekomin e Kosovës në dërvite, institucionet e drejcis vazhdojnë të heshtin, mungesa e veprimin nga ana e tyre jo vetëm që inkurajon pa drejtsin, por gjithashtu sinjalizon mos interesin për mbrojtjen e interesave të puntorve dhe të pronës publike, thot në njoftim. Sindikata kërkon djekje penale për të gjitha ta që kontribuan në krimin dhe vazhdimin e lidhjeve korruptive në këtë afer. Filemisht refuzoj të përgjigje pyetjeve, por dëshmitari Shukri Buja pas tërheqje së vëretjes nga trupi gjykuas nisi të jep të versionet e ti në pyetjet e prokuroris në shqyrtimin gjytsor të rastit më të matë të speciales. Buja ish komandant i zonës operative të nërodimes që përmendet edhe në aktakuzën për këtë rast, kërkoj që të mos inkriminohi e në disa raste e tha se nuk i kujtohe shingjarjet e 25 vjetëve më parë. Qëllin sa Shukre Buja ish komandant i UQK-s për zonën operative të nërodimes ka njësur të hënën dëshmine ti në speciale. Buja fillimesh nuk ju përgjith pjetjeve të prokuroris me që kërkoj garanci që të mos inkriminohet gjatë dëshmisë ti. E kryetari i trupit gjykues ta dëshmitarje ka të drejten të mos e inkriminoj veten me dëshmin e ti, por se duhet të përgjigjet pyetjeve që i lejan trupit gjykues për ndryshet do të përbalet me gjobë. Buja në akt akuzën kundër Hashim Thaqit, Kadri Veselit, Rejep Selimit dhe Jakub Krasnicit përmendet si pjesë ndërmarje së përbashkët kriminale. A i tha në rastin e gjykimit të Fatmir Limaj, dy dekada më par e ka thënë të vërtetën. E nga i akuzuari par në rastin më të matë të specialis, Hashim Thaqi tha nuk ka marur dhra gjatë luftës. A ju kujtohet që i keni thënë tribunalit e hagës me 2003-ën ose në ndonje kohë tjetër që një urdhër ju është për nga Ashim Thaci? Do me thënë që Ashim Thaci ju ka për urdhër për të shkuar në zonën tuaj. Ju kujtohet? Tohet, për mund tjetë të një deklarat e gabushme për ndryshe, në atë ko nuk kemi pasur urdhëra. Realisht kemi vendos vetë dhe, dhe kemi njoftu se përshkojmë sepse e njoftë ma mirë të atje dhe njerëzit që janë në të Derisa shumica e dëshmisë të ti të hënën o dha në seancë të mbyllur në pjesën e hapur të saj, a i tha se ka mundur të jetë indikuar nga propaganda e pas ljuftës dhe shpesh është shprehur se nuk i kujton gjarjet e para rrath një të shere kshekulli. A i tha se tha që në njëhte si bashk ljuftëtar dhe ashtu fliste me të, kur u pyet për pranverën e vitit 1998. Ma shumë me kam thonë në kuptimin në organizativ edhe pse nuk ka pas në, në atë ko urdhra. Më di ashtë më thaqen se kam një janë të shtabit përgjithshëm dhe se kam një komandantin e përgjithshëm të uqë kësë. Dhe thjeshtë jemi një si shukë, si bashkërtarë që kemi hyrë bashkë në Kosovë dhe kemi marrë dhe tyra të cilat jemi pajtu me njëri tjetin, po e marrë, po shkoj, po e organizojë. Në akt akuzën e specialis, thuhet se i liruar nga tribunali hagës lidhur me akuzat për krime lufte, Fatmir Limaj dhe Buja mërën pjes në arestimin dhe ndalimin e personave në Lapushnik në periudhën prel qërëshor 1998 dhe se Buja ishte komandanti zonës e në rëdimes kër ndodhën arestimet dhe ndalimet në fshatrat e Kashanikut, Bicets e Ivoj dhe në varasht të Ferizajt në mars të 99-ës.